Përshëndetje meq, dhe ndjekës të kanalit, kuzhina gjallit, jeni me mu, donin. Edhe ju ku mungu pak këshet një 2-3 dit me receta. Po ka i herë po ndonin ta punë të dhe po mes. Edhe së do me pregadit një ushqim apo që është tradicional të na dhe që do më thonë nështë në restorante tona nuk mungon kërkon në menu. Qofte në kajmak, apo që bo pa në kajmak, që i thej me ne. Krej që ka na duhen për këtë recet janë 300 gram mish. Dhe më thonë është i bom gachem, dhe më thonë e kom bo ma herë të unë edhe kom palu në kese. Dhe më thonë ko krep, qep, pak biber të kuq. Edhe mundeni tash për mishtu pak mjell me trash pak. Ta që shohim. Do thonë është i gatshëm. Mish i grirë e bojmë nëse nuk e keni kështu e bani pak qep, pak biber të zi, pak krep. Këtu kam ajk. Maz, apo që shi themi ne kështu maz, taman. Shmand, apo edhe kjo është ajk, po pak ma e but. Sikur kremi. Krep. Dy lugë miell që na duhen, edhe gjysmë me gotë të qumësht. Së pari, vazhdoj me mishin. I hedhim dy lugë miell. Edhe e përzim, sepse kjo ka kryp, është e, do më thonë, kompleti i bom. Vetëm me përzim mirë. Tash i kemi hedhë miell. Edhe e marrim edhe i bojmë të rumbullakëta. Qofte. Ja, kështu. Nuk i bojmë atë mbaja. Ja, kësi lojë. Shdojmë edhe me të dytën. Edhe kështu me rendë. Vetëm duhet ta ndrydhim gjithmonë për që bapa, apo qoftë që i bojmë, duhet me ndrydhë mishin mirë, për arsye që me dalë me i fortë dhe kur hedhet në tigan, që të fërgohet, mos të shkepet. Apo mos në dalë mirë. Unë e lodhë kështu, kjo është si loj mishi su gjok vej grirë, e preferoj shumë, ja. Si loj, vazhdojmë tash. Edhe... Tash, këtu kam tigoni, por nuk kam hedhë vaj, sepse ka yndyrë shumë mishi, për atë arsye është, sepse është mish nga... që e kom lënë, do më thonë, me yndyrë më shumë, apo me vjenë. Edhe lëshon. Edhe i lëmë shumë 5 minuta, jo më shumë i vëgut, se të kena me i putë edhe në furë. Tash, deri sa të bohen qoftet. Këtu kam ajken. E hedhim pak e skrip, si pas dëshire. Edhe këtu kemi ajkën apo shmand. Që unë i thëmë do më thonë shmand, po pak me i but, apo ajkë me i but. Sipse nuk është si kur ajka që i blejmë. Po edhe kjo është shumë e mirë. Ja, kështu. Edhe qumështin. E përzim mirë. Gjerat e tavës janë shumë të rëshishme, e dim gjë. Ja, është i kaqëshëm. I rotullojmë.
Asta era, Mirko, jo vi hem. Edhe kët, edhe i lëmë edhe për 2 minuta 3 edhe i ndalim. Edhe e kemi këtë tavën. Ja, kështu. Edhe hedhim ojkën që e kemi për nga ditë. Edhe marrim qoftët. I hedhim ja kështu, i fusim në furë për 8 deri në 12 minuta në temperaturë të lartë. Jo më shumë. Që tash kanë përfundu qoftet me kajmak apo me ojk apo me moz, që të kënje njëhen si tradicionale dhe përdorën shumë. Ja, shumë bo. Këtu e kemi shërby me kastraveca turshi, karot turshi dhe spec. Turshi që shkon shumë dihet, tek ne specat janë sikur buk. Edhe kjo ishte një recet që nuk dënë shumë pun, është shumë e thjesht, po që është tradicionale edhe është shumë shumë e shishme. Mos haroni të më ndiqni në Instagram, po ashtu dhe bëni subscribe në kuzhina e djalit. Faleminderit shumë, kalofshi sa më mirë.